Po dalim në një temë që ka të bëjë me gjykatën speciale, por që pikërisht ka ndodhur të enjtën dhe të premten aksionet që erdhen si rezultat i publikimit të dosjeve. Si e ke parë, zoti Dobruna, publikimin e këtyre dosjeve dhe cilat janë dyshimet tua lidhur me këto dosje? Unë e kom dhënë një herë që dyshimet e mia janë krejt të Serbisë. Serbia i ka bo krejt këto ta quajmë popullor që dallavere. Pra, ju mendoni që Serbia edhe ja u ka dorëzuar në dorë organizatave të veteranëve të luftës? Ju ka zonë Tinës, ju ka lënë. Ata që e kanë lënë. Ajo njëri i shiten. Shqiptar, po... Se din qka është. Ha? Se din qka është. Shqip folës. Po së vërtëtu, s'ka folaj. Veç me mask, me syza i kalon ato. Me leje. Nuk pe din qka është. Unë jem të folë për dyshimin tam. Njështë se ka folë, se ka oh. Do të cedeje e u bia pëtë edhe. Po i treti, po nuk e di ma ka qenë njëti. Të atë po thamë. Unë jem të folë për dyshimin tam. Pritja mu bo, qka me ndonë. Me ndoj që është loj e servis. Pik,